me goxha vështërsi dhe lindur 4 muaj para kohës, por që tani ajo po e shijon këtë periudhë të jetë shumë me të, Biles edhe i ka dedikuar një këngë. Dua shumë që ta përshëndes nëse e kam në linjë tashmë, Laureshën. Tung Lauresha, po më dëgjon? Përshëndetje, të Lorna. Përshëndetje. Si të kam e dashur, pas ke ngel makinë? Mirë, mirë. E po unë, nga që kam fëmijët vërtall, po mirë mos thjesht në makinë. Oh, okay. Se për ndryshe kemi shumë zhurma vërtall, do merëm i do të veshë. E kuptoj. Ata që kanë fëmijë të vegjël, besoj të kuptojnë më mirë se unë, kështu që jemi në rregull, pa merak. Më lejo të uroj për djalin fillimisht dhe uroj të ketë jetë gjatë, me plot shëndet dhe pranë jush. Shumë faleminderit Blerona, dua po ashtu të të falenderoj pa fund ty dhe Gzimin për ftesën në emision. Ishte kënaqësi të marrë këtë ftesë nga ju, nga Kosova, dhe shumë faleminderit, është kënaqësi. Po e shoh që më duket edhe në Zvicër që ka sot një mot jo edhe fort i përshtatshëm, ëh? Po, ashtu është, në fakt këto ditë kemi pas shi, edhe por nuk e di pse vjeshta ka atë lezetin e vet. Për mua për vete është stina më e preferuar që kam. E vërtet, edhe tani në këto momente që ne po flasim ka shi në Prishtinë edhe në pothuajse shumicën e shteteve të Kosovës. Kështu që po bashkëndjejmë në këtë rast. Sa kohë ke pa ardhur në vendindje? Unë herën e fundit kam ardhur në Kërçov gjatë kohës së verës, pranë verë, domethënë nuk ishte fiks verë. Dhe ka qenë kohë me diell, ka qenë super kohë e bukur, akoma nuk kishin ardhur njerëzit nga Gurbeti, kështu që ishte shumë qetë. Po kaca muaj. Po djalin e takove me Kërçovën apo akoma? Po, Biles, klipi që kemi bërë është bërë te Kalaja e Kërçovës dhe ju ftoj që ta vizitoni sepse është vërtet një vend shumë i bukur. Dhe aty është xhiruar klipi, kështu që po e kam çuar në Kërçov, në fakt çur ka qenë diku 8 muaj. E pra, ti marr ato rënjët qysh në vegjelizë, s'bën ndryshe. Po. Jon, lindin direkt. Jon, kjo është kënga për ty, kështu nisin edhe fjalët e para të këngëve. Në fakt, Laurisha, ti ke bërë shumë këngë, shumë bashkëpunime ndër vite, por unë jam e bindur që kjo është kënga më e mirë për ty deri sot. Po, pa tjetër, edhe nuk mendoj që do ketë ndo njërë një këngë që doja të i kaloj kësaj këngës. Sepse është një këngë shumë personale, shumë emocionale, dhe nuk mendoj që doja të i kaloj ndo një projekt tjetër. Po, para se të vi joni në jetë, si të shkoj është Tanzania? Kishe sfidat, të lashem, si u gjande? Në fakt, Tanzania ka qenë shumë e qetë, shumë e bukur, shumë nuk kam pas fare probleme, dhe pikërisht prandaj ka qenë, domethënë, një shumë shokuese lindja jonit, sepse në fakt çdo gjë ka ecur super mirë deri në momentin që lindi, kuptohet. Po dhe pastaj, pasi lindi, shqyr Zotit që gjërat ecën mirë, edhe pse shumë e vështirësi. Tani ai gëzon shëndet të plot, është një fëmijë shumë i zgjuar edhe shumë energjik, domethënë nuk e ndal gjë. Dhe shqyr Zotit, domethënë falënderuese pa fund që ai tani gëzon shëndetin e plot. Më vjen shumë mirë. Shumë i lumtur. Më vjen shumë mirë për këtë, Lauresha, por e dim që lindja ka ardhur goxha shumë para kohe, ëh? Dhe në fakt këto raste din ashtu siç i shpjegojnë edhe nonat, por edhe profesionistët din të jenë goxha të komplikuara. Pse çka të thanë mjekët? Pse erdhi deri tek kjo, deri te lindja 4 muaj përpara? Unë pata një problem me placentën, do me thëmë kam pas një shkëputit të parakoshme të placentës, dhe kjo gjë ka rezultuar që në fakt duhet ta lindni më herët djalin, sepse placenta është organi me të cilin fëmija në fakt furnizohet me ushqim, me oksigjen, dhe në momentin që ajo shkëputet nga vëndi, sa më shumë të shkëputet, aq më i keq është, do me thënë, transferimi, se nuk jam nga kje fush fare, për shpresoj që ta sjaroj, që ta kuptoni. Do me thënë, aq më e vështirë bëhet, dhe normal që mund të kishte një moment që fëmija të rizikonim fëmijën e jetës, po të rinte më gjatë, dhe u desh që në fakt
Pas 3 ditësh të lindi Joni. Dhe si kjo periudhë për ty nga aspekti emocional dhe psikologjik ishte vështirë menaxhueshëm, kishe njerëz afër, si a dole? Shiko, unë për fatë të mirë, Zoti më ka bekuar me një familje të mrekullueshme, që më kanë ndejt afër gjithkohës, qoftë bashkëshorti, qoftë prindrit e mi, prindrit e bashkëshortit, të cilët janë edhe sot e kësaj dite, do me thënë, po thuaj se po i rrisin fëmijët e mi, janë, kanë qenë aq suportues për fatë të mirë, dhe e di që jo gjithkush e gëzon këtë fakt. Besoj që mendimin e tyre unë ja dola që ti kaloj këtë vështirësi. Edhe pse fillimet kanë qenë të vështira, do theja që më shumë kanë qenë shokuese, do më thonë nuk dija fare se çfarë ndodh, pastaj në momentet e para ti nuk din a do mbjetoj fëmia, apo nuk do mbjetoj, a do i pranoj organet e frymarrjes si duhet, medikamente, gjëra, do më thonë që u jepnin. Ka qenë një kohë sfiduese, dhe kam vënë re që në fakt shumë pak njerëz janë në dieni për pasojat emocionale që një lindje e tillë, domethënë një lindje në përgjithësi mund të sjellë pasoja emocionale, por një lindje e tillë që e provova vetë, domethënë është patjetër që ka pasojat e veta. Por janë gjëra që me njerëzit afër kalohen dhe mendoj që duhet të kthehen në forcë, kështu siç e kam kthyer unë. Domethënë kjo është forca ime, edhe është një temë për të cilën flas hapur edhe dua të flas hapur sepse dua që të sensibilizoj njerëzit të tjerë që të kenë sa më shumë kujdes me këto nëna që i përjetojnë këto gjëra. Dhe në përgjithësi me nënat, se periudha pas lindjes po ashtu është një periudhë shumë e vështirë për një grua emocionalisht. Ka disa që kalojnë më lehtësisht, ka disa që kalojnë më me vështirësi, dhe po, unë për vete kam këthyrë në forcë. E ke këthyer në forcë, e ke këthyer në krijimtarinë tënde, në atë që di të bësh më së miri, që është muzika, dhe mirë ke bërë, sepse do të mbetet kujtimi më i mirë për ty dhe për Jonin, ajo kënga e bukur që i ke dedikuar. Do më këndosh pak disa nga vargjet e kësaj kënge? Dhe mundohë, vetëm se është shumë e vështirë për ta kënduar, nga që bëjmë emocionale shumë shpejt, për shpresoj, se di, shpresoj që të dali mirë. Mos e ke me ra, ke rëndësishme është mesazhi, o, dhe ajo qka thua, të kuptojmë. S'ki duru, t'i ka me hupë më shumë, se më prehëm të nënës, t'i dashtë mu zju, me i tregu që shë me jetu, me s'lumë të unis, e dhimbjes të dyzu, ti halas ke dit me frimu, po ke dit i me jetu. Laurisha, të faleminderit shumë që na solle këtë atmosferë dhe këto emocione të bukura përmes vargjeve të këngës që ti ke dedikuar Jonit. Do të kesh këngë të reja? Ke diçka gati apo e radhës është për bashkëshortin? Jo, bashkëshorti ti kam dedikuar këngë më përpara. Okej, e kemi mision të tyre pra. Po po them që në të gjitha këngët e mia gjendet i çik bashkëshort brenda. Të mëshmërisht. E meritojnë. Po, gjithsesi, po, do ketë projekte që po i planifikoj, janë do me thënë akoma në procesin e krijimit, janë disa vargje të cilat melodi, muzika që jam bërë, tani duhet vetëm bëhet regjistrimi në studio, audio edhe orkestracioni, derisa të finalizohen. Por po, ka projekte që po vinë, projekte shumë bukra, me zi po preshit i ndaj me ju. Më vjen shumë mirë dhe herës tjetër do të pres në studio që të këndoj më gjatë e ashtu edhe si shti ke dëshira. Po, dhe ishte shumë kënaqësi, them drejtën. Unë kam bërë disa klipe në Kosovë, që i kemi gjiruar në Prishtinë. Ka qenë gjithmonë kënaqësi e madhe që të vi atje. Më pëlqen shumë ngrohtësia e Prishtinës edhe e Kosovarëve në përgjithësi. Të mirëpresim.
Mezi presë që diti të kaj. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit Lauresha për kohën, të përshëndes dhe na përqafojonin. Po, pa tjetër që të përshëfoj. Mirëpafshim me dashur.